me rastin e një vjetorit të ndarjes nga jeta të Ismet Ozdautaj, në salën e kuvendit të komunës së Deçanit, është mbajtur Akademia Përkujtimore, duke kujtuar punën dhe jetën e veprën e Ismet Ozdautaj. Me këtë rast u bë edhe zbulimi i pllakës përkujtimore në varrezat e fshatit Isniq. Ismet Ozdautaj ndroi jetë me 5 mars 2021, në moshën 66 vjeçare. Ai ishte një njeri human dhe një puntor i madh, i cili do të mbahet mend përgjithmonë për punët dhe krijimet e tija. Ismeti ishte model i miku të mirë dhe të tillë do ta mbajnë mend gjithata që e ka njohur. E kujtojmë pak ditën kur ai u varros, ku me këtë rast aty morën fjalën personalitetet të ndryshme, duke e kujtuar kështu jetën dhe veprën e Ismet Ozdautaj. Sot pëndahemi nga biri kësaj toke, Ismet Muharrem Ozdautaj, i cili tërë jetën ja kushtoi çështjes kombëtare, folklorit, artit, kulturës, gazetarisë dhe arsimit. Ismeti u lind në fshatin Isniq me 9 mars të vitit 1955, në familjen e madhe Ozdautaj. Shkollimin fillore e kreu në vendlindje, të mesmin në gjimnazin Vlezrit Frashin në Deçan, ndërsa studimet i kreu në Universitetin e Prishtinës në degën e gazetarisë. Vlera e Ismetit, figura e tij e veçantë, me tiparet e njeriu të urtë, i afërt dhe i dashur, për të gjithë, i cili dha shumë nga vetja gjatë jetës për Isniqin, për Deçanin dhe Kosovën, në fushën e gazetarisë dhe informimit, në televizionin e Prishtinës dhe si zyrtar i lartë i Ministrisë së Arsimit. Ismetin e njohim edhe si këngëtar të tituar që në zërin e tij të veçantë i këndoi trimërisë, adhëtarisë, u këndoi herojve tan dashurisë dhe idilës së fshatit, i këndoi qytetit e Bjeshkës që atë shumë e deshi. Unë po thuaj tërë jetën, gati moshatarishim, kemi qenë së bashku. Do të veçoja me këtë rast fillimet e viteve 80-ta, kur Ismeti u bë udhëhes i shoqërisë Mehmet Riza, e cila kishte 2 seksione, edhe të muzikës, edhe të dramës. Me ato arritëm kulminacionin, 3 herë arritëm Kosovën ta përfaqësojmë në për festivalet të ndryshme të Ballkanit, dhe atje i morëm fal punës së madhe të Ismetit të gjitha çmimet. Ismeti, siç dihet, ishte një rapsod i njohur, një rapsod i veçantë, sidomos në vitet e 80-ta dhe 90-ta, fatkeqësisht me vrasjen e shokut të tij dhe tonit të ngushtë Agim Kuklecit në demonstratat e përgjithshme të marsit 89-tës në Deçan, Ismeti përfundimisht e la këngën, e la çiftelinë në Sharkin, nuk u mor me të. Në mesin e pjesëmarrësve në Akademinë Përkujtimore që u mbajt për një vjetorin e Ismet Ozdautaj morën pjesë përfaqësues të institucioneve të nivelit lokal dhe qendror. Shkodrani Meraj, kryetari i lidhjes së shoqatës së historianëve Ali Hadri Dega në Deçan, solli një biografi për Ismet Ozdautaj, duke kujtuar që zëri i Bacës Is dhe këngët që ai këndoi do të mbesin për jetë motë, deri në ekzistencën e këtij civilizimi. Ismet Ozdautaj, virtytet e tij për një adhëtari dhe veprimtari të shquar i trashëgojnë nga të parët e tij. I lindur në Isniq të Deçanit me 5 mars 1955, në familjen e njohur të Ozdautajve, ka babai Muharremi dhe nëna Ziza, ai u edukua në frymën e Mirfield kombëtare, ku mësoi për trimëritë të parëve të tij, ku mësoi për burrinë dhe trimërinë e isniqasve, për kuvendin e Isniqit mbajtur në kullën e Ozdautajve në prill të vitit 1910, heroizmin e Isa Boletinit, Hasan Prishtinës, Bajram Surit e shumë figurat të tjera kombëtare. Heroizmi dhe atë dashuria e Adem Osës, Salih Sadris, Bart Arifit, Ale Avdylit, Ram Nurës dhe shumë bive të tjerë të derës e njohur të Ozdautajve do të jenë shembull dhe bazament në ndërtimin dhe formimin e karakterit të Ismetit. Shkollimin fillor e kreu në Isniq, ndërsa të mesmen pranë gjimnazit Vlezrit Frashë në Deçan, vatër kjo është quar për arsimimin dhe edukimin, si dhe vatër e nacionalizmit shqiptar. Studimet universitare do t'i përfundoj për gazetari pranë Universitetit të Prishtinës.
Ismeti i takon brezit të artë të rapsodve të dugagjinit të Kosovës. Ai me sharkin e ti të cilë një akishtë dhuruar në Zmi Selmanaj, bashkëveprimtar dhe bashkëmendimtar Jusuf Gërvales, i këndoj me andje këngë të dërgjë shaqës, Demush Nezirit, Bajrush Dodes, Gzim Nikes e shumë e shumë rapsodve të tjerë. Trimria, heroizmi e patriotve të kombit ton, Ismeti i skalitin e mëmurit e shumë e shumë shqiptarve, nga se zëri ti, tonacioni, vokali dhe melodia jashtëzakonshme bërishet tek shumë njerëz të mban të gjallë ndjenin për liri e pavarësi, kombëtare. Kjo me së miri do të mësohet nga vargjet cilat ai i këndoj me shumë dashuri. Në Dardani bin tupanat, krush që të vinë me kësull të bardhë, cilë është krush ku i parë që i prinë është flamuri kuqëzit. Kulminacioni i karrierës e Ismetit ishte aktiviteti dhe kontributi tim në shoqatën kulturo-artistike me Metriza në Isniq, të cilën për 10 vite ai rreshtë e drejtoj. Kjo shoqëri kulturo-artistike në vitet të 10-ta të shekullit 20 kishte arritur majet e suksesit me dramën Hakmarja dhe Besalame pse po më flijojnë, ku në festivalin e teatrave amatere të mbajtur në Trebinje, kjo shoqëri do të vlerësohet me vendin e dytë. Gjatë vitëve të 10-ta të shekullit dhe vitëve 90-ta të shekullit kaluar, Ismetin e gjenë me punë e radio televizionin e Prishtinës. Heqja autonomisë e Kosovës në martë të vitit 1989 nga autoritetet politike serbe, do të nëziste reagim në shqiptarve dhe kështu gjithandej Kosovës përfshirë dhe dëqanin në organizuan demonstrata masive në kundërshtim të prekjeve të themeleve të kushtetutës e 74-nës. Në demonstratat e marsit të 89, cilat e organizuan në dëqan nga policia serbe do të vritën 4 demonstrus e në mesin e tyre edhe Agim Kukleci, një nga miqët më të mirë dhe më të ngushtë Ismetit. Vrasja Agimit do të ishte goditje e rënd për Ismetin që ka bërë që ai të lënë këngën dhe me të mos këndonte. Gjatë vitën 90-ta, ai do të qëndroj disa kohë në Zvicër që ka bërë që t'jep kontribut të çmuar në themelimin e shoqatës humanitare Agim Kukleci, ku ishte edhe hartuesi statutit të saj. Kur në Kosovë krisën pushtë të para klerisë nga djem të vajzat më të mirë të kombit ton, Ismeti u bashkuar radhëve të ushtrisë lindore të Kosovës të shtabit të Isniqit, dhe ishte aty çdo herë ku e kërkon të koha dhe vendi. Pas përfundimit të luftës, punoj si zyrtari informimit për Ministrisë Arsimit, Shkencës dhe Teknologjisë dhe intensionimin e tim në 5 mars 2020. Ismeti ishte një punëtor i zellshëm, i edukuar dhe mjaft modest. Besoj se nuk ka prezant me këtë sallë dhe të mos ketë një fotografi të shkrepur nga aparati Ismetit cilin ai deshti në shumë pasi. Krahas fotografive, ai është shumë i dhënë dhe ishte edhe shumë i dhënë pas pikturës e poezisë. Ai na ka lënë shumë vizatime poezi, si dhe këngë që ka besoj se së fundi edhe me përkrahje institucionet vendit tonë do të gjejnë edhe dritën e botimit, por edhe përmbledhjes në një album. Zonja dhe zotrin, më lejoni që në fund kësaj fjale, them se jeta dhe vepra Ismeti do të mbetet për herë pjesë e memorisë sonë kolektive. Ismeti edhe pse nuk ndodhet në mesin tonë, zari dhe kënga e tij sot e për jetë e motë deri në ekzistencën e këtij civilizimi do të jetojnë dhe do të jetë pjesë e pandashme e historisë dhe kulturës sonë. Në emër të komunës së Deçanit u ftua kryetari i kësaj komune Bashkim Ramosaj, i cili e kujtoi Ismetin në shumë fusha, si artist, si ushtar i UÇK-s dhe si një veprimtar i palodhur. Të nderuar pranëshëm, shumë njerëz që e kanë kaluar një pjesë të jetës në çfarëdo lloj dimensioni me Ismetin, duke qenë edhe artist, duke qenë edhe gazetar, duke qenë edhe aktivist, duke qenë edhe ushtar i Ushtrisë Lindore të Kosovës, e duke qenë edhe njëri që e ka dasht këtë vend, e ka dasht natyrën shumë, e ka dasht zhvillimin e kësaj komune shumë, e deri te sportisti ose antari i klubit të Shahut në Deçan. E kemi shumë përnderë sot që unë i kam dy kolegë të mi, kryetarin e Vushtrisë këtu, që e falenderoj kryetarin e Jonikut pashtu, zëvendës ministrën, dhe gjithë juve, e më lejoni që ta kemë nderin që në emër gjithë juve dhe qytetarëve të Deçanit ta falenderoj familjen e Zdautaj për shkak të situatës të rrethonave. Kur Ismeti ka ndruar jetë, nuk kemi pas mundësi që në mbledhje komemorative, t'ju shprehim kushtimet e mia
dhe pashtu respektin e ndërimin temet qëvetarve, jo vetëm të komunës e qanit, për Ismetin. Ndo njëherë, duhet me u rikthy asajnë e për cilën këm kalu, dhe Ismeti i takon plejadës se njerëzve që ka qenë në kohë, kur ka qenë fështirë me qenë aktivist. Në vitet të 70-ta, nisë një farë revolucioni me organizimin e shoqërive kulturo-artistike që ka qenë një përgjigje dhe atyre që kanë dashur me nashu kulturën dhe traditën trashëgimin. Ka qenë e zëshme me qenë pjesë e këtyre formacioneve për elitin mundtare. Dhe po ashtu gjatë krejtë rrugëtimit tinaj edhe si gazetar e sidomos si aktivist, si pjesëmarrës direkt në protesta, demonstrata e deri të luftari, janë dimensionet cilat duhet me respektu dhe janë dimensionet cilat e kanë eduku një brez tjetër, si që ka qenë brezi janë që kemi marrë model dhe shabu nga ta. Me Ismetin kemë dhe përvoja personale sepse janë taku në dy momente që vlerë me i theksua. Momente i parë kërë kemë diskutu që pleqen me shpallë dhe në banim, që ka qenë një luft bajage e fështirë për më realizu, po më kujtojnë fjallë të ti dhe më kujtojnë të admirimi ti nëjë për atë aktivitet. Dhe e dyta tem, kur kem fillu me ndërtu shëtetorën e Lombardit dhe Deçanit, aty kom po shpirtin e madhë të Ismetit. Në ngushëllime, gjithë atyre që e ka njohë të Ismetin, e ne gjithë që e mi këto, e tjerë që si këto, kam me majtë me nderë e me krenari kujtimin për të. I pari Deçanit gjithashtu ndau edhe mirënjohje pas vdekjes për Ismet Ozdautaj, ku kjo mirënjohje ju dërzua familjarve. Më lejoni po ashtu që dikon prej motra dhe vëllezërit në emër të qytetarëve të komunës Deçanit, t'i ndajmë një mirënjohje e posmërtum Ismet Ozdautaj me motivacionin për kontributin e dhënë në ruajtjen, kultivimin dhe mbrojtjen e kulturës shqiptare. Zëvendës Ministri Arsimit Edona Maloku Bërdyna tha se Ismet Ozdautaj do t'a kujtojmë si një profesionist në punën e ti dhe kontributin e madh që ka dhënë në fushën e arsimit. Jemi mbledhur sot në këtë përvjetor të parë që t'a kujtojmë mikun dhe kolegun ton Ismetin, me të cilin bëm një rrugëtim shumë vjeqar në Ministrinë e Arsimit. Ismeti ishte njëri fisnik me vlerat të larta njerëzore të cilat e bën shumë të dashur për të gjitha ta që e njohën. Prandaj mungesa e ti në mesin ton ndihet shumë. Ismeti i donte njerëzit, i donte bjeshkët, tokën, pikturën e fotografinë artistike. Prandaj për kolegët dhe për miqt, çdo ndajme të ishte përmbajtësore dhe ishte paharrueshme. Këto virtyte dhe shpirtin e artistit të madh na e la në veprën dhe zërin e ti në këngët që i bëri, qiftelin dhe sharkin, poezin, pikturat e fotografinë. Ismet Ozdautajn do t'a kujtojmë për herë edhe si një profesionist në punën e ti në Ministrinë e Arsimit, ku ai punoi që nga viti 2004 e deri në ditën e daljes së tij në pension. Duke qenë nga punëtorët e parë të ministrisë, ai dha kontribut të madh në zhvillimin e këtij dikasteri dhe të arsimit në përgjithësi. Pa u lodhur asnjëherë dhe duke punuar me nderë, sepse ndershmëria ishte pjesë e rëndësishme e karakterit të tij. Me urtësi dhe me durim, ai menaxhonte çdo situatë dhe ishte gjithmonë i vlefshëm me idetë e tij për zgjidhjet e problemeve në arsim dhe për ecjen e proceseve përpara, në veçanti përsa i përket komunikimit të proceseve dhe komunikimit me publikun. Ismet Ozdautaj ishte edhe një patriot i madh. Përveç pjesëmarrjes së tij në luftën tonë për shirim, ai dëshmoi dashurinë për Adeun edhe me punën e palodhshme dhe të ndershme, qoftë si gazetar në televizionin e Prishtinës, si punonjës në Ministrinë e Arsimit, por edhe në përkushtimin e tij për të vënë në pah trashëgimin kulturore, shpirtërore të shqiptarëve dhe bukurit natyrore të Kosovës. E nderuara familje Ozdautaj, të nderuar pjesëmarrës,
Ismeti nuk ishte vetëm më i dashuri juaj. Nuk ishte as vetëm një burr i mirë i Isniqit. Ai me veprën e tij njerëzore, intelektuale e artistike u bë njëri i dashuri i vlefshëm për të gjithë ne. Prandaj do të kujtohet sot e gjithmonë. Kujtimet për Ismetin do të jetojnë me ne, ndërsa Ismetit i qoftë i lehtë dhe i Kosovës. Në këtë përjetor të parë të Ismet Ozdautaj, mori fjallën edhe kryetari komunës të Vushtres, Ferhat Idrizi, i cili ishte edhe mik i afërt i të ndjerit. Kryetari Ferhat Idrizi tregoi për raportet që kishte me tashmë të ndjerin Ismet Ozdautaj. Ai ndjehet krenar për mikun e tij, me të cilin punoi për shumë vite në Ministrinë e Arsimit. Të nderuar Desa Nas, shumë e dashura familja Ozdautaj. Jam sot këtu për të ndjerë pjesë e familjes së madhe Ozdautaj, sepse ndjeva dhimbjen e thellë kur mora lajmin për shkuarin e Amshim të miku tim Ismet Ozdautaj. Ismetin e njoha përmes këngës së bukur shqipe, përmes vargjeve të bukura të këngës shqipe, që i këndonte ardhëut, i këndonte dashurisë, i këndonte trimërisë. Por e takova kur fillova me punën në Ministrinë e Arsimit, Shkencës dhe Teknologjisë. Atu për më shumë se 10 vite punuam bashk me Ismetin, bashk rrugtuam. I kishëm pjesë të përditshmërisë në bisedat që bëni me te, sepse edhe muhabeti ishte i tillë. Bisedonin për këngët, bisedonin për luftën e ushtrisë qendrore të Kosovës, bisedonim për sistemin arsimor, bisedonim për tema të cilat ishin interes për shoqërinë tonë. Ashtu siç e kishte zërin e bukur në këngën e bukur shqipe dhe melodik, ashtu e kishte edhe muhabetin shumë melodik dhe nuk lëndonte asnjëri. Por qëndrimet dhe vendosmëritë i kishte shumë të fuqishme. Andaj e nderuara familje Ozdautaj, sot jam këtu, sepse atëherë nuk mund të jem pjesë e ceremonisë dhe ngushëllimeve për t'ju shprehur ngushëllimet të sinqerta nga zemra ime, por edhe për të ndjerë krenarinë që patëm Ismetin. Lavdi veprës se Ismet Ozdautaj pushoft në parajsë shpirti i tij. Në mesin e të gjithë të pranishmëve, në këtë akademi përkujtimore, ishte edhe një mik i Ismetit, ai është Hajdar Regjametaj, i cili si askush tjetër e përshkruajti figurën e Ismet Ozdautaj, veprimtarinë e tij me fjalë të zgjedhura, artistike, figurative, pikrisht ashtu siç ka qenë ndjeri, një shpirt artisti i vërtet. Shumë respektuara familja Ozdautaj. Të respektuar të pranishëm, duhet pranuar se nuk është lehtë të shkruhet për Ismet Ozdautaj. Unë kam bërë vetëm një përpjekje të vogël të shkruaj për Ismetin e madh. Kur babahos ndërtoi kullën në shekullin 19, pa pyetur për shtetin turk, atëherë nuk lejohen nga pashallarët të ndërtohen kulla me 4 kate, ai bërë një aheng. Gjatë ahengut, vlajzrit, djendë, meshtë dhe farafisin i pyeti. Kush e prish këtë kullë? Kush? Dikush tha se mund të djekë zjarri, dikush tjetër ndë një dridhje toke, tjetër tha se gjylja tokit. Jo, nuk ka qëlluat. Përgjigja babes Osis ishte epike. Këtë kullë mundet me prish vetëm mashkulli keq i shtëpisë, por nuk ndodhe ashtu. Kulla jo që su prish, por e u lartësua dhe namis dhe namisaj u rrit falë bujaris, fisnikris dhe dignitetit e atyre burrave. Po kush e lartësoj edhe shumë, edhe me shumë atë kur? Ismeti, agimin e skenë, para mikrofonit me atë zajnë ti kumbuës, këndon Ismet Ozdautaj, publiku në delirium, po këndon Ismeti, po këndon Ismeti. Dhe Ismeti vetëm fillon të këngën, të tjerat rrëdhen vetë si ujë drinjit të barë. Ismeti kur këndon të në këngën e ti kyqeshin
dhe me te këndonin malet dhe fushat, bjeshket dhe kreshtet, lisat dhe gurat, pranjet, lumenjt, me te këndonin kullat dhe burat, trimat dhe heronjit, ndërvarë, me te kyqeshin e kenga dhe nenat dhe vashat, me smetin sa bukur këndon të baresha dhe i bere i orkesër fjulli barit dhe këmbane au gjiqë. Me smetin këndonin poetet dhe vargjët dhe naimit dhe gjeshfishtes, me smetin këndonin zëgjët dhe shqiponjët, shpata së këndërbeut, ko burja i sabolitinit, qiftelia dërvishasjes, sharkia bajush dodës, me smetin këndon të tërpoja Fatmirë Sokollit e Fatmirë Breçon, dhibra zis në drevë dhe qenjim sula, lura e arivlatit e shkotër shë shvealushit, i këndon të Shqipëris nga Lipasha Janines, deri të detë Gjënlulli, Jakupferi dhe Lipasha i Gucis, rrugovës në Nura Kuti dhe Sakfazlis, Drënjitëse sa Medelis. I këndon të Toplicës dhe Kosanicës si Shqiptarë dalin fushës, në imlojtymi pushkes, kënë gjante me pikturë në egzotit Abdurrahman Buzës. Ju këndon të një zonëve të shqiptarisë luftës e Qena Kalas, ndalim e pak vartë të vargjët të kengës. Qena Kalaja, topi po gjimon, janë një zonë të shqiptarë ojnon, frontin nuk po elqoj. I këndon të rilindasit dhe porësivit e tyre si gurgullon mori gurë lumit, edhe ju lisat e gjatë, të më zgjoni mu për i gjumi, dita mos me bëhet natë. I smeti lidhë të hapsirat, motët dhe korat, shepu dhe epokat, dhe kështu i bend të tokë historit arbrore deri në thëllësit e shekurit të kombit e vetë. I në gjanë të shumë qitelia në dorë, i në gjanë në shumë tirë që si të parve të vetë, i në gjanë të shumë gjamadani si bacësis dhe plisi si gurën bi vetë. Kur vra gimi, i smeti nuk këndoj me. Me vendim numër 027. Të datës 3 mars 2022 të kuvendit të lidhjes së historianëve Alihadri Dega në Deçan, u themelua çmimi për kulturë me emrin Ismet Ozdautaj. Ky çmim pritet të institucionalizohet nga komuna e Deçanit, respektivisht nga Drejtoria Kulturës, pasi që Ismet Ozdautaj i ka dhënë shumë kulturës tonë. Çmimin për kulturë Ismet Ozdautaj do të jepet me këtë motivacion, për kontributin e dhënë për ruajtjen e kultivimin e muzikës autoktone, artit dhe trashëgimisë kulturore shqiptare. Në bazë të vendimit numër 027 të datës 3 mars 2022, të kuvendit të lidhjes historianëve të Kosovës Alihadri Dega në Deçan, është themeluar çmimi për kulturë me emrin Ismet Ozdautaj. Jemi të bindur dhe shpresojmë se ky çmim i themeluar nga ana historianëve do të institucionalizohet nga komuna e Deçanit, respektivisht nga Drejtoria e Kulturës, nga se Ismet Ozdautaj i ka dhënë shumë kulturës tonë. Çmimin për kulturë Ismet Ozdautaj do të jepet me këtë motivacion, për kontributin e dhënë në ruajtjen dhe kultivimin e muzikës autoktone, artit dhe trashëgimisë kulturore shqiptare. Të ndëruar të pranishëm, për këtë ndarjen e këti çmimi, për t'i dhënë si relikt muzeal familjes e Ismetit, ftojmë që ta promovoj kryetari i lidhjes historianëve Dega në Deçan, doktor Shkodrani Miraj, kryetarin e komunës Bashkim Ramusaj, si dhe kryetarin e komunës e Junikut, zotrin Rushdi Shehaj. Ky relikt i jepet familjes Ozdautaj dhe ftojmë vllajin e Ismetit Gjevdetin që ta pranojnë këtë çmim. Krejt në fond u ftua për një fjalë rasti përfaqësuesi i familjes profesor Enver Ozdautaj. I nderuar kryetari i komunës së Deçanit zoti Bashkim Ramusaj, i nderuar kryetari i komunës së Vushtrisë zoti Ferit Idrizi, kryetari i komunës së Unikut Rushdi Shehu, të nderuar zonja zëvendës ministre Dona Maloku Berdyna, të nderuar përfaqësues të shoqatave të dalura nga lufta shkrimtare ushtrisë krimtare të Kosovës, të nderuar përfaqësues të mediave, miq bashkëpunëtor dhe kolegë të Ismetit në nivelin pushtetit lokal dhe qendror, në emër të familjes Ozdautaj, shpresoj rastin t'ju falenderoj
për pjesëmarrjen e juaj në këtë akademi përkujtimore me rastin e 1 vjetorit të ndarjes së familjarit ton nga jeta. Njëkohësisht kujtoj rastin ta falenderoj kryetarin e komunës që mundsoi këtë aktivitet, njëkohësisht lidhjen e historianëve Ali Hadri, Degan e Deshan, kry me kryetarin Dr. Shkodrani Meraj, të cilët dhanë një kontribut të shmuar, sidomos me ndarjen e çmimit për kulturë Ismet Ozdautaj. Faleminderit, u aktheshëm për të mirë. Pas Akademisë Përkujtimore, në varrezat e fshatit të Sneq, u bë zbulimi i bllokës përkujtimore në shenjë respekti për Ismet Ozdautaj.